Banane tian të pasura me kalium, antioksidant dhe vitamina. Kjo i bën ato të kenë përfitime për flokët. Kështu preferohet që në kushte shtëpie të krijoni mask për flok nga bananja. Për të krijuar këtë mask, ju duhet të keni dy banane, një lugë gjelle vaj ulliri, një lugë gjelle vaj kokosi dhe një lugë gjelle mjaltë. Të gjitha këto duhet i tretni në një tas dhe më pas maskën, aplikojeni në flokët tuaj. Pas 5 minutave ju duhet i pastroni flokët. Flokët nga kjo maskë do të kenë shumë përfitime, ato do të shkëlqejnë, do të jenë më të buta, e reduktohet zbokthi dhe do të ndalohet rënja e tyre.